Duke nisur nga viti që vjen, qeveria kërkon të ndryshoj pragun e të vëshës për makineri dhe pajisjet që biznesi vendas importon për të kryer investime. Aktualisht, nëse vlera e mallit të importuar është mbi 50 milion lek, nuk paguhet tatimi mbi vlerën e shtuar. Por shumica qeverisës e propozon të arris pragun me 10 herë, pra në 500 milion lek, me argumentin se një masë e tillë do të shtyjë investitorët e huaj të kryejnë investime strategjike në vendin tonë. Por biznesi vendas nuk e shikon këtë si një lëvizje të zgjuar, veçanërisht në kohën kur jemi ende në pandemi. Në një periudhë të vështirë, kur ne nuk jemi as mbështetur siç duhet dhe jo vetëm që s'kemi gojë që të kërkojmë çik për të kompensuar nga kjo vështirësi që kemi, por tash na del edhe një gjë tjetër që ne na u dashka rrit pragu I investimeve për zhveshjen nga TVSH-ja. Ku janë ato biznese që kanë investime mbi 500 milionë, në vetëm që se ndërton fabrika? Nëse qeveria nuk reflekton, biznesi paralajmëron një rishikim të mëtejshëm të çmimeve për të siguruar fondin e nevojshëm për investimet. Unë jam I sigur për një gjë, që 90% e ekonomisë që nuk e përfshin dot këtë dashamirësi qeveritare mbi 500 milionëshe, do të vuajmë I kurisë të punë. E ku do vuaj? Do rritën çmimet, do reflektohet në tregun ushqimor, në përzgjedhjen mes falimentimit e të mundësisë ne zgjedhim mundsinë, edhe fillojmë me ngrem çmimet, se s'kemi çfarë bëjmë. Me ndryshimet e parashikuara në paketën fiskale, qeveria synon të mbledh 5 miliard lekë të ardhura.